Fjala parë që më kanë thënë kur kam hyrë në zyrë mas pak shumë, më pyetën si e ke emrin, më thash ne Vila, thash po mua në shtëpi thash më thrasin Nevi. Unë e thash të shumë qiltër, por ato kolegët e mia më vonë më kanë thënë në atë moment tham, o, na erdhi një mendje e madhe këtu, një elastuar, që s'kishin menduar. Pasi me kalimin e ditëve kuptuan që s'kishte fare lidhje, as me llastimin, as me vajzën e vet, me as mendje madhe, thjesht unë doja t'i tregoja një lloj afërsie atyre, që Nevi është i emër i shkurtuar që mua më thrasin në shtëpi. Karrierë në një punë, në një zyrë, po them, në një ndërtesë të gjithë arkivistët, sepse fjala që thonin ishte nuse ku ka dhe këmbët të rëndshin dhëmbët. Dhe më thënë, u plaksh këtu, mos dalsh kur nga arkivi. Të ndoj të rritë në arkiv të jep një ndjesi që vitet kalojnë, po mosha nuk lëviz. Se? Sepse mëson për ditë. Po. Është një mësim me detyrim. Të paktën kush e kishte edhe pasion, se kishte që sa kalonin ditën dhe ajde, se s'na duhet më të lexojmë në një gjë. Unë e kisha me pasion si unë kisha edhe të tjerë. Kështu që unë i ngjita shkallët e profesionit nga zeroja deri në fund. Më dhe dal nga dal. Punova në fillim si stazhiere, ndihmoja të tjerët, pastaj fillova të bëja procese të thjeshta. Dal nga dal. U bëra gjithë formimin që kërkoj, 2 vjet ishte kursi 2-vjeçar për arkivistik, ishte brënda atje me provime, me teza provimi, me komision, ishte i frikshëm. Literaturën do thuash nga vinte, nuk do harrohen titullarët e atij institucioni që kishin patur larg pamësinë dhe mendje hapur, që sinin literaturë nga jashtë, e kishin bërë antar drejtorinë përgjithshme të arkivave të shtetit aso kohë, antarët e këshillit ndërkombëtar të arkivave. Nuk shkonim në fakt në kongrese, po literatura na vinte dhe tha na e përktheni dhe na e vini në dispozicion. Më thënë, literatur nga Bashkimi Sovjetik, nga Franca, nga Italia, nga Gjermania, na vinë nga shumë vende dhe ne lexonim që të mësonim për punën, se shkollë tjetër nuk ishte. Kam bërë stazhin ndërkombëtar të arkivave në Francë, për herë të parë me një kolegun tim të dyshkuam.